Çfarë ja, kufitojnë ata, çfarë do të bëjmë ne? Sepse nuk shkoja, është normale praktikë që refuzojnë interpelatë. Kështu që kjo është ideja e dokumentarit, pastaj flasim për pse s'është ashtu. Jo, një koment për deklaratat e Melonit, para se të shkojmë te dokumentari. Çfarë ndodhi? Do flasim sepse u trosh Raj apo për kjo? Edhe aty do shkojmë, po thash të marr një koment për Melonin, se ti e ke dëgjuar. Po pra. Tani e para ajo që më bëri përshtypje në fakt, detaj është, po shumë detaj i rëndësishëm për njerëz që merren me për këta njerëz të politikës. Po. Sidomos për mesazhin vetvete, është shikoni se nga ku flet Meloni. Gjithë puna është që ne her pas here harrojmë që ku bëm analizën e një ngjarje harrojmë të shohim se nga ku flasin personazhet, nga cili vend flasin. Meloni nuk foli si kryeministre. Dje. Ajo është kryeministre, po dje ajo kishte kostumin e kryetares partisë. Ajo dhe ishte në një event partijak. Po, në një konvent partijak. Në një konvent partijak, apo jo? Forcet. Po shumë e rëndësishme kjo gjë. Pra, ajo nuk doli në konferencë shtypi si kryeministre për ta thënë këtë gjë, është e kujdesshme. Ka dalë në një konvent partijake. Ajo është kryeministre. Po pra, mirë, po shumë e rëndësishme nga ku flet, pra. Okej. Okay. Është shumë e rëndësishme kjo anton. Për një kryeministër, kudo që të flasë është kryeministër. Jo. Jo, dhe për këtë më beso. Paktën debatet që unë shoh, jo në Shqipëri, po jashtë Shqipërisë. Për shumë në Francë, kur Macroni bën një deklarat, po themi, që duket pa më parë shumë bombastike, në momentin e parë, njerëzit e medjave thonë, nga e tha, nga cila salë e tha. Është shumë rëndësishme kjo, në Shqipëri kjo nuk dihet fare, po nuk e thash për ata që e din, nuk e thash për... Nuk ka asnjë lidhje në gjithë botën, edhe kur ikëm në pushim me kryeministin, presidentin, e shohim ku shkoi, me kë shkoi dhe si shkoi. Nuk e thash për debat, o Anton. Më besoj që është kështu sepse unë e di që kryesh. Pra që jemi në standardet, po, jemi të njëjtë, mos kemi standard tjetër dhe standard tjetër këtej. Po unë them që është shumë e rëndësishme kjo gjë dhe unë e di që kjo është debat. Po standard, pra se ne kemi lexojmë, unë lexoj çdo ditë mediat perëndimore, nuk është ai standard. Tani ti lexon, unë i shoh. Edhe i lexoj. Tani çfarë si ka? Ndoshta ti shef ato që shoh fund. Tani prandaj nuk jam vetëm në debat, e kupton? Se s'kem ndonjë personale këtu për debatuar. Po jo, mos është standard, ta dim. Ti thua që është standard tjetër, nuk është standard tjetër. Nuk është standard. Jo, më kryeministri i Italisë. Gjithë me italianë thanë kryeministri i Italisë, nuk thanë kryetaria e asaj partisë në fashiste çfarë. Edhe një herë pra, edhe një herë. Për mua është shumë e rëndësishme, për sa i përket Melonit, me që kishte qenë flisim me Melonin. Po. Meloni, nesër, pas një viti, pas dy vjetë, pas 10 vjetësh, në qoftë se këtu plasin skandal dhe Edi Rama përfshihet në skandal, Meloni është e insikuar në një farë mënyrë, se thotë, unë e thash konventin e partisë, nuk e thash si kryeministë. Po kjo është, ju të shikoni, këto janë gjëra shumë të rëndësishme. Antoni ndoshta suarin të më kuptoj. Për atë po flasëm, jo për ne, për ne s'ka asnjë rëndësi. Për atë është shumë rëndësishme. Vendi se nga flet. Dakor, një kjo iku. E para, e dyta. Siç e thash edhe në emisionin e kaluar që ishim bashkë, Ela, nuk e di ishte Antoni apo jo? Jo, s'ka qenë. S'ka qenë. Unë thash që nga kjo, nëse të mbahet më, përfiton Rama. A kjo që po ndodh? Nga kjo përplasje me Rama. Kjo përplasje për Rama ishte momenti ku Rama dilte çdo ditë, kjo pasi u bë një javë tani, më shumë. Një javë, nga e hëna javës që kaloi. Po pra. Dhe thash përfiton Rama, dikush fillon të më kundërshtonte këtu, ishte Genz Jokuta më duket kujtesh. Dhe i thash, "Ore, ftohuni për një moment, bëhuni të ftohtë pak. Harroni për një moment ç'është kjo orgje e keq apo e mirë. Le të rinte ajo që mbetet në fund." Sot kryeministja e Italisë, në këtë rast tani këtu, bashkohem unë. Si e luan këta tanë tani. Kryeministja e Italisë e mori Edi Ramën e gritin pjedestal. Kryeministja e Italisë e cila është, ka vetëm një vit e pak ka në pushtet. Është akoma teorikisht dhe 3 vjet të tjera. Për Ramën kjo është një super Ramën, kryeministja e një vendi me 1.5 a 2 milion sa janë banor, nuk e dim, është një super marketing i paparë. Se këtu ne, herë pasere, përpiqemi të flasim për popullin, për drejtë e njeriut, po për njerëzit që gënjehen. Jo, mërdha, jo, ky është biznes. Është biznes, politika është biznes. Në këtë rast, Rama, Ramsi, siç i them unë, doli prapë i fituar. Pse doli fituar? Një se kryeministja e Italisë e mori dhe e bëri, e çon lapidar, ai i bëri lapidar, tha shikoni, tha, ai shkreti po mundohet, por ne tha, e linçuan. Per. Ai fuli kryetaria e partisë apo kryeministja? Ah, bravo, shikoni të pëlqeu tani kjo. Ah, jo, ne shkruam. Se prandaj ta thash. Jo, se ti prandaj, unë s'ndava. Ti ndava. Ti ajo për veten e saj. Ti thua një herë foli kështu. Atë stonton, të lutem tani se po mendoj që ti je çaq të zgjuar sa arrit të kuptosh nuancat. Jo, s'po kuptoj. Po mos, është e kot që vazhdon të mundet. Ti kuptoj logjikën tonë. Po vjen keq që ti nuk e di këtë gjë, po e pa të mësoj. Ajo për veten e saj. Sa durojmë të mësojmë apo? Për atë për veten e saj, ajo do të përdorë një ditë që e thash nga një event politik, kur një ditë të hapen lakra tulla, dakord? A do thotë, që keni më valla? Isha në një event politik, folar partinë e majtë, që ndihmoj partinë e djathtë, pikë mbaroi historia. Në Shqipëri, është kryeministrja Meloni që e tha këtë gjë. Do thonë, ja, po çan të detaje, kujt i intereson? Po ne për këta njerëz flasim se populli vazhdon
shkon në punë, ha, flë, bën atë punë dhe shkon prapë në punë, e kupton? Nuk është se po flasim për pa kjo çështje elitash, okay. Nuk është çështje popullore kjo histori e rajt, e kupton? S'pjer njerëz, dua të them. Po. Kështu që në këtë kuptim, u them, pavarësisht nga Balta, Rama u plagos nga kjo histori. Nga dokumentarin. Është një plagosje e lehtë. Është një plagosje e lehtë, po në çdo betejë plagosesh. Puna është del më i fort apo del më i dobët. Dhe ti thuaj që Rama doli më i fort. Pse doli më i fort? Sepse Rama nuk po vazhdon të jetë pushtet sepse është i ndershëm. Ha, po vazhdon të jetë pushtet se është i fort. Dhe e thot hapu këtë gjë. Thot, keni provoj për korupcionin? Gjeni provo dhe më qoni atje. Nuk thot, unë jam i ndershëm. Pra ne o bikë analizë. Ramsi, po luan me kartat hapura. Nuk po luan hipokritin. Fare. A i të dunë jam i fëqishëm, me hidhni dotë, jo s'mi hidhni, largoni. Unë të vazhdoj punën time. Shka që thjesht historie Ramsit. Okay. Ramsi ka marrë në pushtetjen nga një kryeministre e cila ishte rrezik para se vinte në pushtet në Itali. Sot, duke qenë se është qendrës djathtë. Po, pra, jo, qendrës djathtë, jo, ajo. Po zëroi si djathtë fashiste, po. Pa. Tani sot ajo përqafohet me gjithë dynjan, sepse e ka ndruar rrugës. Nuk është më Meloni i rrezikshëm, ë? E aty i thuaj Mussolini te këto. Jo, është Meloni tjetër tani. Ju kjo ju duket pak, për mua është shumë. Dhe unë sot po kuptoj pas kësaj interviste, pas deklarata që bëri Meloni, sepse Ramsi, siç e thash herën e kaluar, e bëri me qëllim gjithë atë gërnjë të madhe, gërnjë, ke parasysh që nuk i ndajesh do ditë, po. Se e ditë shumë mirë rezultatin. E dinte shumë mirë. Patjetër. Dhe kjo është real politika. Të tjerat pasaj ata ai diskutojmë. Pa. Një fjalë dhe për atë që than kolegët fillim. Pa. Jam dakord me atë që thotën Toni. Që thotën Toni patjetër, pjesën e emigrantëve, llogaritë që bën Italia kanë shumë drejtë ata. Po. Vetëm se mos harrojmë një gjë, pikërisht për këtë arsye biznesi i refugjatëve është sot një nga bizneset më të mëdha pas atij të drogës dhe ndonjë biznesi tjetër të palishme po flasim. Ku ka refugjat me shumicë, ka biznes dhe para pafund. Dhe Ramsi e di këtë gjë. Edhe këtë mos e harroni. Është një biznes i niveleve të larta. Okay. Qoftë legal me para legale, qoftë ilegale. Mirë, siç është biznesi i plerave, me çfarë fjala? Ke diçka për të shtuar para se të kaloj te zoti Gështia? Mund ta bëjmë si debat, mund ta bëjmë me çfarë si ide. Prandaj, nga që e kishte. Kosto do bëja me Antonin debatin e. Se nga ku vlet ajo është Marx. Nuk do ta bëjmë si debat, se do të zonë gjë pak më shumë. Ajo është e Marxit dhe unë nuk dua të rikthej më së punë. Patjetër. Ideja është kjo. Nga cili pozicion fletë shumë në tishë. Rama mund të tojë mbështetjen e çdo kryeministri dhe çdo kryetari shteti në perëndim, ne kemi parë që e bën. Po. Koston me cilën e bën, nuk e dim. Nuk na shqetëson, sigurisht që është shqetësuese edhe Kosto, po për zakon ne nuk e dim, nuk mund ta akuzojmë për Kosto, ose kur e shohim pastaj që ai ka dhënë Sazanin aty një gjë tjetër, një pra e ka dhënë Shqipërinë me copa po thua, dhe u jep blok nga Shqipëria, i jep copa, i jep biznese nga Shqipëria, secilit për situar për shtetin personale. Pastaj, okay. Ne na shqetëson. Por ajo që na shqetëson më shumë është standardi për mbështetjen personale. Pra meqense Çani thot, ne i drejtojmë elitave dhe këtu flasim për elitat. Ne unë i drejtojmë publikut praktikisht, sepse mendoj që publiku ka të drejtën të ndryshojë gjërat dhe mundsinë, nëse do të jetë interesuar. Dhe na ndjek. A në qoftë se neve ata nuk ndjekin standardet demokratike kur mbështesin një lider. Po. Ne mbështesim një lider që nuk që është një autokrat, atëherë ne duhet vëmë dyshim çfarë po ndodh me ata. Ne nuk na duhet që ata të mbështesin autokracinë në Shqipëri dhe themi mbështesë Shqipërinë. Të mbështesë Shqipërinë do të thotë të mbështesë demokracinë në Shqipëri. Pra, edhe nëse do të futesh Shqipërinë në Bashkimin Evropian, nuk mund ta futesh si njësoj si Polonia dhe si Hungaria sot që tuaj pastaj ja nga gangrena e BE-s. Polonia jo më, Hungaria vazhdon, por ta futesh si një vend demokratik, jo të korruptuar, që e përkthen në zhvillim çdo hap drejt afrimit në Bashkimin Evropian. Do ta përkthejnë pushtet absolut dhe në pasurim absolut të një grupi njerëzish të lidhur me politikën dhe vetë politikanët. Kështu që ne nuk na intereson kjo dhe nuk përfitojmë asgjë nga kjo. Çfarë përfitojmë ne se Meloni thotë fjalë të mira për Tiranën? Asgjë. Kemë ndonjë ndryshim shqiptar? Asgjë, më fal. Jo, jo. Çfarë përfitojmë ne se Meloni thotë ky është? Pa vetëm që është biznesi, është biznesi i tyre. Blinken thotë ky është udhëz i madh. A di çfarë përfitojmë ne? Përfitojmë më shumë prepotencë, më shumë arrogancë, më shumë korrupsion. Këtë përfitojmë ne. Po, dhe këtë dëm na bëjnë ata ne, duke i dhënë këtë mbështetje në këmbim të interesave të tyre personale. Shumë mirë. Këtë dëm na bëjnë. Prandaj them unë është biznesi i tyre dhe jo biznesi jon, pra. Ore, prandaj them unë mund të jem tim sa më i kthjellët. Shoqëria shqiptare nuk përfiton asgjë nga kjo punë, me këtu bijem dakord. Demokracia këto i thotën Toni, janë fjalë të bukura, por nuk kanë asnjë vlerë.
publiku i thotë Antoni, i drejtojnë publiku, po i elitave. Ja, është pasuria, kemi shumë drejtat, kemi shumë liri fjallë, kjo është lera. Po pra, po duhet që të harim ato, duhet luft, duhet sakrifica, duhet sublimim. Luftën po bëjmë ne. Ti e quan luft që dhe nësë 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 dhe Këta të huajt që darin në logoren tjetë, darin me ramës, darin me ramës. O, e në tonë, ti e mbanë më ta kam bështetur shdo loj Kadafi, shdo loj Putini, shdo loj Asadi, po një sekund pra, dhe prap do ulen me ta. Ti të shikosh kur të pasa kohosh, kur lufta në... Kjo është në dëmë të shoqërisë thot, pra. Ata do ulen. O, është në dëmë të gjithë shoqërive e kjo. Pra në bepo them, pra, populli, si që them gjithmonë... Du përkësyrë është në bështetje. Po, pra, populli, si që them gjithmonë, që kam qefë të shpreje, është handikapati historisë, pra, gjithmonë. Është gjithmonë njeriu. Populli, imagjinoj si një viktim, gjithmonë, populli është viktima. Okej, viktima.